Miq të dashur, unë tashmë jam pozicionuar në blokun e intervistave, tashmë me këngëtarin e radhës është Ergi. Përshëndetje dhe mirë se erdhe Ergi. Përshëndetje, faleminderit. Kënga jote titullohet të Si Shej. Çfarë ke dashur të transmetosh ti tek publiku me këtë titull? Si Shej ka është po për çdo adoleshent, moshatar me mua, domethënë. Edhe ashtu është një titull që i përshtatet shumë mirë. Duke qenë se ti je në hapat e parë të karrierës tënde, kujt ja dedikon suksesin tënd? Në rallë por familjes për mbështetjen, tonë atyne që kanë mbështetë Ergin, do thoja producenti që ka punu shumë mirë këngën, tekst autorit, edhe tonë ata që mdojnë. Pse pikërisht kjo këngë për të marrë pjesë në Shkodra Fest, kjo rrymë muzikore? Këto e kam gjetë vetin ma mirë, ka një ko që e kënaj këtë, edhe mënaj që kja ka kënë kënga ma mirë për mu promovu një festa, diqka. Në regull, cili ka qënë support ju të mëj madhë ose mësak shtysa jote për të arritur drejt këtu në të pas? Për të marrë pjesë tu në Shkodra Fest? Nuk e di, ndonjë afërm, ndonjë familjar, ndonjë shok që nuk e di? Në fakt e kam pëlqy gjithmonë muziken hip-hop, edhe tu anë një gjuhë kam provu me kënu, edhe duke po që kisha pak talent atyre pse jo, edhe e kam nisë. Prej ti ndonjë shmim nga Shkodra Fest? Prej të ndonjë të marrë shmimin dhe para, po një shmim tjetër, si do qoftë? Shmime nuk është keq me marrë, por do kisha thonë që thjesht kënga duhet mu pëlqy, kja ka rëndësi ma shumë për mu. Çfarë do t'i thuash të gjithë atyre që duan të të votojnë? Votoni Ergin sepse nuk do zhgënjeni kur. Okej, votoni Ergin në SHF Vën Bosh Ergi dhe mesazhin e dërgoni në 5-1-1-5. Faleminderit Ergi që ishe pjesë e bllokut të intervistave. Ju.